Investim qyteti Lezhës në hetimet e Ballkanit është 950. Kërëve përshë. Talini është të natyri që është vetë afru, ka arë vetë, sa se kemi tjerë. Po, bajmë në ditën e nesme të mërmetit të jarë. Ka arë vetë. Na është afru për ndihmë ditë vështira, përveç kësaj edhe me pagë ushqimore, edhe në rastet pesash, edhe në rastet pandemish. Kryeministër, na kemi ndërtuar 75 shtëpi në Kukës, Krumë dhe Tropoj. Respekt, respekt. Shnedje, respekte, kush dhe hynë ke këto shpit? Na, do, shumë mirë. I këzoni me shëndet, me fëmijët, me gjyshet. Janë prone juja edhe falje dhe kontributit të Halilit që na u gjën në atë moment. Ja ku jemi këtu, është kry, janë dhe nëntë të tjera që do bëhen. Dhe ndërkohë, me Lezhën do vazhdojmë t'i plotësojmë të gjitha nevojat, e keni pa dhe me të gjithë Shqiprinë. Kështu që më mirë do bëhet. Lezhën është mirë, jeni mirë. Zoti kryeminist.